Malli i Mërgjimtarit. Festa e shumë pritur e malësorve për të çmallur me njëri tjetrin e festuar në ritmet e këngëve dhe valleve të bukura shqiptare. Agroturizëm Kulla dhe Buni i Bajraktarit më 14 gusht mbledh bashkë në festën Malli i Mërgjimtarit, shqiptarët nga të katër anët e botës. Një atmosferë e zjarrë që vetëm i mirënjohuri Nikoll Nikprela i ditë të krijoi. Që më njatë kishëm e shëgjëron edhe Albin Nikprelaj. Nëse keni pritur me padurim një fest si pas traditave tona, adrenalin ritme, shpor dhe gatimet të shishme, bazuar në prodhimet e zonës, e ku ka më bukur se mes Alpeve shqiptare në bok, të zgjidhni të shijoni atë që aq mirë po e organizon Kulla e Bajraktarit. Le të festojmë së bashku të mërkurën, datë 14 gusht 2024, ora 20. Tek Kulla e Bajraktarit në Bog. Për prenotime mund të kontaktoni në WhatsApp në numrin e poshtëruar. Ju mirëpresim në Mallin e Mërgjimtarit Bog.